Memli Krasniqi, Uran Ismaili, Abelar Tahiri, a më kuptani veç? Tash, sonte, disa prej juve që nuk i vlerësonit kritikat e mia e mendonit që kam pas personale, besoj jeni bind, se kritikat e mia ndaj këtyre tre hajnave, imbecilave dhe pakurrizorëve ka qenë të adresuara në mbrojtje të interesit të partisë, në mbrojtje të identitetit historik të PDK-s, që mos me lanë dur të këtyre tre imbecilave, pakurrizorëve dhe tre hajnave, të cilët i kanë largu të gjithë profesorët rreth vetes, të gjithë njerëz të ndershëm, me dinjitet, dhe e kanë ofruar afër vetes një ekip me imbecila të tjerë dhe pakurrizor në dëm të Partisë Demokratike të Kosovës, vetëm që këta me i rujt privilegjet e tyre financiare. Këta 5 pare nuk i japin nëse Partia Demokratike në këtë rënje tult të lirë, më falni që ka fillu me përfundu edhe fundit në zgjedhjet e ardhshme. Pra nga 9 komuna, 8 sa i kishte sonte PDK i ka vetëm 6. Duke i falendëruar këtyre pakurrizorëve, imbecilave dhe idiotëve në politik, si Urani, Memli, Abelardi e tjerë, PDK sonte ka vetëm 6 komuna dhe te kalohet nga vetë vendosja me miliona afera korruptive, me miliona skandale. I te kalon PDK-n. Gjithkund ku këta kandiduan kandidatet e tyre imbecil, humbën. Në Drenas, kandidati i Memlit hupi. Në Ravec, Dhondri Vlora Qitakus hupi. Fitore, humbje të mërshme. Në Kaçanik, për pak humbën. E për qonë partinë e bon pike 5, në Mitrovic humbën. Ndërsa aty ku dek të PDK-s, pa i pyet Memlin, i kanë konkuru kandidatët e vetë, fituan benshëm, si Shaqir Totaj në Prizren dhe Agim Aliu në Ferizaj. Të cilët faktikisht për mbojnë me pak fytyrë këtë PDK. Nesër me urgjencë me shtemet PDK-s, Këshilli Drejtues shkarkim, këta të tre dhe shpurën e tyre aty afër qenë, sepse PDK meriton leadership që është në korrespondencë me identitetin e saj historik madhështor të Hashim Thaqit e të Kadri Veselit në kombinim me kuadro të reja, të cilët janë me qindra e mija në PDK, profesor e doktor të ndershëm e ekspert e profesionista, e me je këta rrugaq nga udhëheqja e partisë. Për ndryshe, në zgjedhjet e radhës, shumë afër, në krye me Memlat, Uranat e Abelardat, PDK-ja shkon në vendin e tretë e pastaj në rrëmje të lirë drejt pragut mrena 7 viteve. Marre, turp, dhe jo vetëm Këshilli Drejtues nesër me qëtëmi, po edhe ju, elektorati PDK-s, protesta mundeni me bo para selisë të partisë, me ju kërku përgjegjësi, Memli Krasniqit, Uran Ismailit, Abelar Tahirit. A kuptoni që krejt paret, krejt eurot e partisë i kanë qu këta të dosti vetë Uran Ismaili në Prishtinë për me hupa e zgjedhjet në vendin e tretë, ndërsa shumë pak për kraje e euro për fushat i kanë dhonë Arjan Tahirit duke lënë shkretin vetëm fikall vetëm përball një qeverie mafioze që e terrej Mitrovicën atje, e terrorizoi me xhipa zi e tjera e tjera. Unë nuk e kam pra problemin tim me këto kritika tash, po e shoh që të gjithë ju që po më shkruani jeni bind. Po e kam pas çështjen që Partia Demokratike është e kapën nga këta tre rrugaq dhe duhet të shkapet edhe të rikthehet në shtratin e vet edhe të ecë përpara furishëm, ashtu siç este në kohët më të mira të saja. Pra sonte debakel i madh, vetëm 6 komuna duke ju falendëruar tre rrugaqve, Memli Krasniqit, Uran Ismailit, Abelar Tahirit, pastaj asaj figurinës komike Vlora Qitakut e tjera e tjera. Ade, esni të shtëpia dorëheqje, përndryshe s'ka më PDK.